Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në Pagjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme do e nisim me një rast urgjent me një të ri nga Tirana, dashur miq, i cili ka humbur zhulli kontakti me familjen prej datës 3 maj të këtij viti dhe bëhet fjalë për Julius Çela, dashur miq, 28 vjeçari, i cili telefonoi nënën e tij për herë të fundit pikërisht në datën 3 maj nga Zvicra, aty ku ai ishte vendosur dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërkohë që regjia menjëherë më ka ndihmuar me pasaportën televizive të Julius Çela. Ky është i riu nga Tirana, dashur miq, i cili u largua drejt Zvicrës. Nuk ishte hera e parë që ai shkonte në këtë shtet, por nuk dije se çfarë ka ndodhur prej datës 3 maj të vitit 2023, pra vetëm përpara disa jave. Me mua në studio është nëna e tij e moshuar, zonja Neti Çela, e cila nuk është mirë dhe nga ana e saj psikologjike për humbjen e të birit, dhe unë më njëherë e përshëndes. Zonja Neti, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Për shkak të gjendjes jo të mirë, e kuptoj emocionale, psikologjike, gjithonet pa gjumë, të kam këtu në studio, por pa imazh, dhe pa rëndësi ka nëse e kam imazhin tuaj apo jo, rëndësishmë është që ju të jepni të dhënat e sakta për djalin. Prej datës 3 maj nuk e ke dëgjuar zërin. Po. Ju kujtohet telefonata e fundit, zonja Neti, çfarë ju tha djali, çfarë ju komunikoi? Po flisja me vajzën që e kam martuar në Gjermani. Dhe më erdhi një mesaj që Juli u kap. Është në zyri. Në zyri të Zvicrës. Është rëndësishme ky detaj që djali juaj ka qenë në zyri. Vetë djali ju telefonoi, ke folur me djalin kur ka qenë në Zvicrë? E mbyllë telefonin dhe ta merrja në telefon. Jo, para kësaj telefonate, zonja Neti, të lutem. Po, merrja flisja 2-3 herë në ditë flisja me djalin. E qartë. Sa dhe ju të qetësoheni paksa, e kuptoj që je shumë ngarkuar nga ana emocionale, por unë e di historinë e djalit tuaj, do të ndihmoj mes ditën e sotme për ta rrëfyer dhe për të treguar pikërisht detajet që kemi marrë edhe nga pjesëtarë të tjerë të familjes. Më lejo të japim një sketë të shkurtër që ne ja kemi kushtuar humbjes së 28 vjeçarit dhe më pas zonja Neti do të jemi bashkë në intervistë. Të lutem përqendrohu, të na japësh të dhënat e sakta për djalin. Materiali dhe rikthehemi. Djali im ka lidhje. Julius Çela është një 28 vjeçar i cili ka shkëputur çdo kontakt me familjarët e tij, që prej datës 3 maj të këtij viti. Prej 3 ditësh ndodhej në Zvicër ku kishte shkuar për të punuar, ndërsa kontaktet me familjen i mbante të rregullta. Pas 3 ditësh qëndrimi atje, telefonatat u shkëputën ndërsa askush nuk e ngriti më receptorin e telefonit, edhe pas shumë tentativave të familjarëve. Ishte data 18 mars i këtij viti, kur i riu nisë drejt Gjermanisë tek motra e tij, ku qëndroi për pak ditë. Më pas ajo zhvendos drejt Zvicrës, ku edhe humbi kontaktet. Familjarët nuk janë në dieni të personave me të cilët Julius ka punuar apo ka qëndruar atje, pasi ky i fundit nuk u tregonte asgjë, madje as punën që bënte. Kjo nuk është hera e parë për të riun që emigron drejt Zvicrës, pasi edhe 2 vite më parë ai ka punuar për 3 muaj atje, ndërsa u kthye sërish. Julius është djali i vetëm i familjes Çela nga Tirana, i cili është rritur pa babain pasi ky i fundit ndëroi jetë kur Julius ishte vetëm 2 vjeç. Nëna e tij, zonja Neti, i ka rritur e vetme me 2 fëmijët e saj, ndërsa tashmë është përballur edhe me humbjen e të birit. Prej 2 muajsh nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e 28 vjeçarit nga Tirana, dashur miq, Julius Çela. Me mua në studio është nëna e tij, zonja Neti. Zonja Neti, telefonatën e fundit që ka realizuar me djalin, konkretisht në datën 3 maj, ai të telefonoi ty në telefon kur ndodhesh në Zvicër. Çfarë të tha? Të kujtohet ai telefonat? Jo, nuk më mori ai, më doli ai mesazhi. Jo, përpara se dilte mesazhi, djali të ka marrë në telefon kur ishte në Zvicër? Po. Çfarë të ka komunikuar? Çfarë të ka treguar? Jo, ishte në rregull, punonte aty. Ishte shumë mirë me fjalë. Ishte e kënaqur dhe me punën që bënte, kupton? Sa kohë kishte djali juaj që jetonte në Zvicër? Po, nga data 19. 19 prill. Po. Që ta kuptojmë qartë historinë e djalit tuaj, unë do të bëj disa pyetje. Djali u largua nga Shqipëria, Julius, nga Tirana dhe fillimisht shkoi në Gjermani. Po, vajtit e motra, se vajza mua më ndroi shtëpinë, nga që pret një fëmijë tjetër, donte zgjerim. Edhe ku ndihmoi, domethënë merrte plaçka atje ku ishte dhe e kante në një vend tjetër. Pra djali fillimisht shkoi tek motra për të ndihmuar motrën e tij në Gjermani. Po, në çfarë qyteti të Gjermanisë? Në Nuremberg. Po, sa qëndroi aty? Atje qëndroi gati 10 ditë. Se hoqi rrobat nga lagja që ishte vajza dhe atje ku vajti me fjalë për zgjerim.
E kuptoj. Ai qëndroi për pak ditë, le themi, tek motra e tij ku e ndihmoi motrën e vet dhe më pas synimi i tij ishte të shkonte në Zvicër. Ai e kishte të planifikuar këtë udhëtim? Po, e kishte planifikuar. Vetë e thatë ndihmoi ninën dhe që atje pasaj vetë punoi. Punonte nja 3 muaj, se ishte pa letra. Por kush do të priste në Zvicër djalin tuaj? Po kishte qenë një herë tjetër atje. Edhe vajti po në atë vend që kishte qenë herën e parë. Pra nuk ishte era e parë që djali juaj ka udhëtuar në shtetin. Po. Para 2 vjetëve ai vajti atje me fjalë punoi. Dhe në çfarë vendi vajti konkretisht në Zvicër? Në Zürich. Në Zürich. Ai shkoi në Zürich dhe ju kontaktoi në telefon dhe ju tha që kishte mbritur shëndoshë mirë. Edhe kishte filluar dhe punë. Çfarë pune? Me çfarë pune merresh djali juaj? Po, për ato njerëz që merrin lehtë, që do të thonte lehtë e dimrit punëtorëve atje. Kishte njerëz që punonin hekurut, që merrin lehtë e dimrit edhe i zëvendësonte. I zëvendësonte djali juaj. Pra punonte pikërisht punë të ndryshme, le të themi. Po, po, punë të ndryshme ka. Ai jetonte i vetëm, kishte marrë një shtëpi me qira. Çfarë ju tregoi për atë periudhë kohore që ai qëndroi në Zvicër, në Zyrit të Zvicrës? Unë i thash, ku je? Jam te një që kam qenë që për vjet, tha. Te një shok që kam qenë për vjet. Ai ishte shqiptar i Shqipërisë apo shqiptar i Kosovës? Të them të vërtetën nuk e pyeta, po meqë më tha që kam qenë për vjet me këtë, edhe unë nuk e pyeta më tepër, se nuk e dija me fjalë vendet atje. E kuptoj. Ndërkohë ju komunikoi që sa do rrinte në shtetin zviceran djali juaj? Ai do rrinte 3 muaj. Edhe do kthej. Te ishte pa letra. E kuptoj. Ndërkohë në datën 3 maj, ti ishe duke folur me vajzën tënde në Gjermani, nëpërmjet kamrës, dhe ty të vjen një mesazh. Po. Ma të rëgohë, pikërisht. Më vjen mesazhi atje që djalin e kapën, Juli u kap, e kapën. Julin e kapën, të erdhi një mesazh që është shkruar. Po. Ndodhet në Zyri. Ndodhet në Zyri. Se për kërë e kapën, se kush e kapi, nuk e di. A e keni ju atë mesazh aktualisht? Në celular? Nuk e di, se nuk di ta përdor mirë. E ke telefonin me vete? Po, po. Ku e ke telefonin? Që të na ndihmoj redaksia, dikush nga stafi im? E ke me vete? E ke në çantë? E kam çantë. Atëherë dikush na ndihmoi nga redaksia për ta nxjerrë dhe për të kuptuar kush numër ka qenë, këtë që do ta bënte stafi përpara se të filloja programin. Realisht mos të humbasim minuta televizive në transmetim, është shumë e rëndësishme të gjejmë numrin e atij personi i cili i ka dërguar mesazh nënës, duke i njoftuar që djali saj është kapur dhe ndodhet në Zyri, por se është kapur nga policia dhe mund të ketë përfunduar në burg. Po frat, mund të më ndihmosh të masilësh celularin e zonjës këtu në studio, që të mundohem për të gjetur një mesazh që nënës i kam bëritur. Unë nuk di ta përdor dhe mirë, kuptoj. Po, do mundohem ta kontrolloj unë. Ndërkohë, fole me vajzën. Fola me vajzën. Edhe vajza u habit, te ka ka bërë, i tha, a i këtë dhe ka qak, tha, ku bërë në gjera, i tha, se në fakt dani në kam shëmbullor. Po? A i është me shkollë të lartë, kam barua ekonomi financë, di gju të huaj, anglishtën e dy në mënyrë të shkëllqyër. Po? A i është njeri i sjellshëm, nuk është vagabond, nuk është pianet, dhe me thënë, gjestet më të mira që ka njeri u, kjo i ka, i dashur, të pjesës në lagja, të pjesës kudon, në shkollë, në shoqërin, është njeri i shkëllqyër. Nuk më ka lënë që të besoj që është njëri i keqe dhe të merët me maskaralleqe. E qartë, zonja Neti, unë e kam celularin të në dorë, do të asiel, ta gjesh atë mesajnë si ti mundër, sepse unë kontrolova... Pa, nuk di ta përdorë. Unë kontrolova të datat e majtë, mesajnë që kanë ardhur në datën 3 maj, por nuk gjetë asë një mesajnë aty. Dështë atë ka ardhur... Në 4 maj, shikoj e pasaj. E qartë, e kontrolova komplet muajin maj, 3-4 mesaje kishe gjatë ati muaj, dhe nuk ishte asë një mesaj, ishte mesaje familjare, nuk i ledzova, jo, por... Jo, ishte këtu lartë. Lartë, këtë erdi, se... po. Notification, të erdi një sinjal dhe të erdi ky mesazh. Po mbase të ka ardhur në WhatsApp, në të tjera aplikacione. Në WhatsApp, në atë çfarë do të ndihmoj. Ju jam ndihmoj me pasaportën, ju lutem. Po, flitën në kamerën e Vajdën, se thash me djalin. Çelos, i riu 28 vjeçari i cili humbi kontaktet me nënën e tij pikërisht nga Zvicra, në datën 3 maj të këtij viti. Nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e të riut. Ju bëj thirrje dashumish, kush ka informacion, është i lutur direkt të lidhet me studion e emisionit Pa i Gjurmë, sepse Julios Çela prej datës 3 maj
Të këti viti, nëna nuk ka asë një kontakt. Në fakt, nëna nuk i kujtohet telefonata e fundi ka qënë diku në fund të muajt prill me nënën, por nëna kujton mirë se redatës 3 maj, 4 maj, i ka mbëritur një mesaj në celular, një mesaj në WhatsApp, të cilën celularin e nënës e ka në këtë momente në duar dhe po mundohem të gjej atë mesaj për të mësuar se kush person ka qënë që i ka dërguar kësaj nënë të moshuar një mesaj, një informacion për të biri që i biri saj është kapur dhe ndodhet në zyri. Pra, mund të jetë kapur nga policia, mund të ndodhet në izolim, ose është pa letra, ose nuk e di. Kjo nuk dihet. Dhe nga momenti që ty të erdhi ky mesaj, ti më njëherë telefonove djalin, më the. E mora djalin telefon, po? Nuk u përgjigj. E mora pak më vonë, nuk u përgjigj. E morën mes natës, bile edhe sot që e marë, ja bënë e i telefoni pip, pip, pip. Zilja bie? Do më thënë e i telefoni është mbajtur në ndë një njëri dhe karikohet, se më s'keshe karikim, a i nuk bënde pip, pip. Nuk përgjigje, nuk ashtu mund jeti fikur, Zilja nuk bie. Por vajza ka tentuar nga Gjermania ta mari? Edhe vajza e ka marë, por nuk përgjigjet, po unë e marë për herë. Edhe në mes natës e marë. Edhe e bënë telefoni pip, pip, pip. Njeri, telefoni po nuk u karikua, nuk bën pip pip. Mami, është shumë keq që në telefonin tënd zonja Neti nuk po gjej asnjë mesazh. Jo, jo, me mesazh më ka ardhur. Me mesazh më. Ndoshta të ka ardhur nëpërmjet Messengerit, nuk e di në Jo, unë flisem me vajzën në WhatsApp. Po flisem me vajzën në WhatsApp, e qartë. Ndërkohë, je munduar që ta marrësh nëpërmjet Messengerit djalin. Po. Me ashtu doja se doja ta shikoja në fytyrë, i thoja më tërgo fytyrën. Gjithmonë i thoja, atë duhet. Dhe shikoj që telefonatën e fundit i ke rënë dije rreth orës 9 pa një çerek. E, kam, i bie gjithmonë i bie. Pra i nuk është online. Ne. Se di. Ndërkohë që do mundohem, ndërkohë që po hyj edhe në Messengerin tënd. Jo, ta lë telefonin që ta gjesh. Me i fjallë. Prandaj po e mbaj celularin dhe po kontrolloj të gjitha mesazhet, në të gjitha aplikacionet që ti ke. Do të unë e kërkova dhe me thënë gdale kush më mori. Të mundohem për ta gjetur atë mesazh që fatkeqësisht nuk po e gjej. Nuk e gjeni këto përdorimet e celularit. I qartë, a u mundet ti me këtë person të flisje më pas, në momentin që i re, në momentin që të erdhi ky mesazh, a e telefonove, i re? Po, po. Çfarë të tha? Foli, ja dëgjove jo, zori? Jo, nuk foli fare. Nuk foli? Jo, nuk u përgjigj. Nuk kujtova, mos ishte në i loja, në i gjë, e prandaj era telefonit ti. Ndërkohë që dikush nga stafi të marrë celularin e zonjës dhe me lejen e zonjës Neti, le të kontrollojmë të gjitha mesazhet e muajit maj në të gjitha aplikacionet e mundshme që zonja ka në celularin e saj, është e rëndësishme për t'i kontrolluar, ndërkohë që unë do bëj thirrje gjithë teleshikuesve të Report TV që kush ka informacion, po Gjilda, të falenderoj, kush ka informacion për 28 vjeçarin nga Tirana, i cili ka humbur kontaktet me nënën e tij, është i lutur të lidhet live pikërisht me studion e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht i jap kontaktet tona, kemi dy numra në dispozicion, i numër fiks dhe i numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Zonja Neti, unë uroj dhe shpresoj që të marrim dhe një lajmë dhe një informacion për djalin tuaj, por nga to pak detaje që ti po tregon mes ditën e sotme, nga i mesazh që ty të mbërriti nga një person anonim. Jo, nuk e di. Që nuk dihet se ku të ka shkruajtur në Facebook, në WhatsApp, të ka çuar një mesazh të thjesht. Unë mundova në celularin tënd të bëja një kontroll, të kontrolloja mesazhet për gjatë muajit maj, por fatkeqësisht nuk gjeta asnjë mesazh, sepse ishte rëndësishme të dinim kush ishte ky person. Nëse ai kishte shkruar nëpërmjet Messengerit, pra nëpërmjet Facebookut, të kishim një emër, një mbiemër, apo qoftë edhe një numër të tij për ta kontaktuar live, sepse ai të ka dhënë lajmin që djali juaj është kapur dhe ndodhet në zyri. E dyshoni se ndoshta mund të jetë arrestuar nga policia? Po ndoshta edhe nga policia, nuk e di. Mund të ose ai shoku që ka ndënjur atje, ma ka dërguar ai shoku që ka fjetur gjumë atje. Them unë. Ndoshta edhe ai shoku që flinte gjumë ky. Por ti even je bërë. Po nuk e di ku flinte. Nuk e di, dhe nuk më vinte mendja mua që ai do kapi ose për letër ose për në gjë tjetër. Se me kështë shoqëroj nuk e di, vëndin që rrinte nuk e di. Duke një orë nga jo që po? Para dy vjetëve a i erdi për mrekulli, dhe me i fjallë, i vajti mbarë punë, të tëra dhe nga mendova që prapë ishte në rregull. Nuk e di si që ndronë problemi.
Prandaj ka ardhur në këtë studio për ta bërë publike historinë e djalit, për ta denoncuar live në studion e emisionit pa gjurm, me shpresën që mund të arrim ne në gjurmët e tij, por çdo telefonat që do mbërrit, çdo informacion e për herë të parë prezantuam historinë e Julios Çelës, të djalit tuaj, me shpresën që do e mësojmë të vërtetën. Por ju e dyshoni dhe zemra jote e ndjen që diçka mund të ketë ndodhur. Mirë, kam parë edhe në ëndër, kam parë keq. E kam parë sikur erdhi ky. Edhe futi vetëm një këmë aty te dhoma kur rri unë, edhe më tha, o ma, unë vdiqa. Edhe më ka bërë, jashtë dhe konë një shmerak, e pas një emision të stopi që një djalë që një 32 vjekle përdojnë në sikavje, i bënin në ato dhe aty më hyrë një friket mershme. Por, mos i mendo këtë gjëra, të lutem, mos i mendo këtë gjëra se mund të ndodhi me djalin tua. E kuptoj që je nën, je vendosur në merak, 2 muaj që nuk ja dëgjon zërin, 2 muaj që s'ke asnjë informacion, të ka dalë edhe në ëndër, dhe padyshim që je vendosur në merak. Por ndoshta mund të jetë arrestuar nga policia, ka ndodhur shpesh në studion e emisionit pa gjurmë zonja Neti që shumë të rinj që kanë humbur kontaktet me familjen, si nga Zvicra, nga Gjermania, nga shtetet të ndryshme të Europës, kanë përfunduar pasekurave, janë ndaluar nga policia. Ndoshta mund të ndodhë kështu edhe me historinë e djalit tuaj, që mund të jetë ndaluar nga policia, mund të ndodhet pasekurave. Ne do lidhemi edhe me institucionet tona që ndodhen pikërisht në këtë shtet për të bërë një verifikim me shpresën për të arritur pikërisht dhe për të zbuluar të vërtetën se ku ndodhet djalit juaj. Unë dua me gjithë qejf, Odeta, nuk e di çfarë të them se nuk rroj dot pa djalin. Atë me atë rrinje. Kupton? Edhe ishte djali mirë, nuk ishte rrugak, nuk ishte djali keq, s'më besonin. Të pyesë të bëjë gjithandej, ishte djali urtë. Nuk ishte njeri maskaral, gjynaqe, ky njeri të mbas i kotë. E djali mirë shumë, me edukat. Por ne jo rrugak, jo hajdut, jo pjanek. Njeri rregull, me shkollë, me gjithë mirat e kishte. Unë nuk doja që t'ikte, ju luta, më thiki, thash. I thash, më thiki, rri me mamin t'u, i thash, buk për të ngrën kemi. Unë kisha një shpinë në Fushkuj e shita atë. Thash, nuk kemi pa lek fare, Luli, kemi një dy lek. Edhe pensioni që marrë unë, po more në një punë t'i këtu. A i donë të edhe makinë, donë të edhe, kishte dhe a i si shokët. Ishte i rridhe, sigurisht, me plotëndra, për të u larguar nga Shqipëria, për gjetur një të ardhme më të mirë, por ja ndodhë dhe njëherë që edhe humbet, si që ka humbur djali juaj, por ne nuk i dim rrethanat, kushtet në të cilat ai ndodhet, dhe nëse ai është izoluar, ndodhet pasekurave, do shta e ka të vështirë të kontaktoj për të lidhur me ju, nuk e dim në çfarë kushtet, mund të jetë në para burgim. Unë në para burgim të lejohet një telefonat për të dhënë njoftimin familjes dhe në para burgim nuk lejohet të kryesh telefonata sa herë të duash. Nuk lejohet. Nuk lejohet dhe ndoshta ai mund të jetë në para burgim dhe nuk e ka të mundur që të japi këtë lajm, të kontaktoj ty apo nuk do të shqetësoj, të mërzisi, ka ndodhur me të rinj, të cilët kanë bërë 3 muaj të izoluar, nuk e kanë njoftuar fare familjen, kanë humbur ato 3 muaj, familja ka ardhur në këtë studio, i ka kërkuar dhe më pas ata janë riadhësuar dhe kanë ardhur shëndoshë mirë. Mund të jetë kështu historia zonja Neti, kështu që mos mendo më të keqen e mundshme, shqetësoj, sepse unë të kam përballë dhe teleshikuesi nuk e shikon imazhin tuaj, por më duket se nga momenti në moment do të plasi zemra, shqetësoj të lutem. Ne jemi këtu bashkë, po e denoncojmë live, do lidhemi me institucionet që ta gjejmë sa më shpejt, të mësojmë të vërtetën. Ndërkohë që nga redaksia, nga stafi, dikush të më japi një shenjë nëse ka mundur do të gjej një mesazh në celularin e zonjës, personi i cili i dërgoi mesazh nënës në datën 3 maj. Ndoshta për shkak të moshës që ke, edhe ti nuk e komandon dot celularin, por dhe ne nuk di ta përdor mirë. Të besoj, nuk di ta përdorësh mirë. Por edhe ne që e kemi celularin në dorë, po e kontrollon stafi, po hynë në të gjitha aplikacionet dhe nuk po gjim një mesazh të tillë. Jo, ishte lart ajo. E kuptoj, të ka ardhur një sinjal lart celularit që të ka ardhur në formë mesazhi. Të ka ardhur në nuk e dim se ku ka ardhur, ka ardhur në Facebook, në WhatsApp, në Viber. Nuk e mbaj mend të papritur. E qartë, unë e di që ti nuk e di, por ne do lidhemi me vajzën tuaj, ndoshta ajo do na japi më shumë detaje, më shumë informacione, do na ndihmoj dhe ne do jemi në transmetim edhe nesër dhe unë do vazhdoj. Do bëj të pamundurën që pasaportën e djalit tuaj ta nxjerr shpesh në studion e emisionit pa gjurmë, të lidhemi me institucionet tona në Zvicër për të mësuar se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Dhe dua ta mbyll me një mesazh, nëse ti ke një mesazh për ti përcjell
të gjithë miqve të djalit, ata që kanë jetuar, kanë ndar shtëpin bashk me djalin tuaj, ata që e njohin mirë dhe e din se ku ka përfunduar ai. Nuk e di. Edhe fa im që nuk pyeta si quajnë me i fjalë, duke mos menduar të keqen. Duke mos menduar të keqen, kupton, nuk e mora me mend me i fjalë. Sa ai nuk bën gabime, nuk bën, domethënë nuk ka të skenën të rrasë kalbur. Nuk e di si mund të jetë puna. Nuk e di me kë kanë ndenjur atje. Një pikpyetje madhe më mundon. Edhe unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të cilët jetojnë në Zyri dhe është një numër i lartë i shqiptarëve që jetojnë në këtë qytet, nëse e kanë njohur Julios Çela, janë të lutur të lidhen direkt me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Zoja Neti, të falenderoj që të pata në studio. Qëndro aty se do vi stafi të kujdeset për të marrë dhe për të përcjell. Mirë dashumish, në këto momente unë do të vazhdoj me një tjetër histori, do të flasim për një tjetër djalë të ri, por këtë herë do zhvendosemi në Cakran të Fierit, aty ku çdo familjar ka humbur kontaktet me Almir Kalemaj, pikërisht përpara 14 viteve nga fshati Buzmadh i Cakranit të Fierit. Zhduke e papritur Almirit nga banesa e tij ka ngritur shumë pikpyetje tek babai, tek motra, tek vëllezrit, ndërkohë që kampioni i peshngritjes në Greqi, një emër shumë i njohur për sportin shqiptar, Almir Kalemaj, po e shikoni në foto dashumiq, i cili kampion me medalje, shumë medalje themi që ka fituar në shtetin grek, pikërisht në sportin e peshngritjes, ka humbur kontaktet me familjen. Përpara se të humbiste, ai pati një histori dashurie ku e dashura e braktisi dhe e la dhe gjendja e tij shpirtërore nuk ishte fort e mirë. Ai u largua nga banesa duke mos dhënë asnjë detaj në familje se ku do shkonte dhe prej datës 14 maj të vitit 2009 nuk dihet asgjë se çfarë ka ndodhur me fatin e Almir Kalemaj. Pas pak me mua në studio do të jetë babai i tij për të na dhënë detaje, dyshimet, çfarë kërkimesh ka bërë familja, do të lidhemi live dhe me Greqinë, aty ku dyshohet se mund të jetë rikthyer pikërisht Almiri. Por fillimisht djegim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Zhduke e papritur e Almir Kalemajt nga banesa në fshatin Buzmadh i Cakranit në Fier, ka ngritur pikpyetje të mëdha për familjarët. Kampioni i peshngritjes në ekipin e Panathinaikos në Greqi, humbi gjurmët më 14 maj të vitit 2009, një muaj pas ishte kthyer në Shqipëri. Në studion e emisionit Pa Gjurmë, familjarët kanë bërë apel për ndihmë ndërsa pas publikimit të rastit ata kanë marrë kërcënime nga persona të panjohur. Një fakt të tillë e dëshmon në një lidhje me Skype nga Greqia motra e të humburit Ardiana Kalemaj. Përpos shantazheve që ka marrë, ajo nuk ka hequr dorë së kërkuari vëllan. Më kanë ardhur shumë telefonata, Ardiana të lutem ndali kërkimet se ke dy fëmijë për të rritur. Që unë të cilën e kam bërë të ditur që kur nuk do t'i ndal kërkimet. Ai për të qenë është gjallë, po ti shikoj se ke dy fëmijë për të rritur. Po i jini ta persona. Unë kam thënë që kur nuk do rreshtem së kërkuari vllain tim. Si do thua, kërcënimi që më ka ardhur nga dikush që u bë emisioni më parshëm, po më ka ardhur në djeni për djalin tim që ku jeton djalim sepse i ngjan shumë vllait tim. Dhe një person ka kërkuar me këngulje për të takuar babain tim. E motra tregon për të gjitha kërkimet që ka bërë, ndërsa ka zbuluar nxjerrjen e një pasaporte me nënshkrimin Vasil Kalemaj, emër me të cilin njihej në tokën Helene Almiri. Ka bërë dalje në 25 prill, më ka dalë në kompjuter në polici, po? Ndërsa pasi nuk janë rinovuar dokumentat me fjalë që ne banojmë në shtetin grec me emrin shqiptar, po model që është bërë regjistrimi me emrin Gëzim Kalemaj, Gano Kalemaj, emrin nënës edhe babait, po është Vasili Kalemaj, Valmir Kalemaj, pasaport greke. Ndërsa numri që unë kam zbuluar, ai numri nuk ka val, i kam rënë shumë herë dhe ai është regjistruar në Athin para 2 viteve. Numri, vetëm na bëj një telefonat ose një diçka, sepse na mungon shumë. Vjen një dorë zemër për ne prindrit. Vetëm të dëgjoj zemrën, nuk ta humbas jetën.
Atë keqë nga baj, me ndohë vetë për ne dy prindit. Rastisht duke se Almir Kalemajt është bërë publik edhe në emisionin analog në Greqi, Fosto Tunel, shkatrimi një marrëdhënie me vajzën që ai dashuronte, por edhe ardhja në jetë e një fëmije pas ndarjes që Almiri ka besuar se është djali i tij, rëndoi edhe më shumë gjendjen psikologjike të të riut. Me mua në studio, babai Almir Kalemaj, zoti Gëzim. Përshëndetje dhe mirëseerdhe, zoti Gëzim. Përshëndetje, gëzohemi edhe inshallah më ndihmoft Perëndia si mua dhe ju stafin tuaj. Se unë shpresën në jetët time, po edhe 72 vjeç, shpresën dhe të sa ti dëgjoj zen e të shikoj jetën e tia. Ka kaluar shumë vite nga momenti që ai doli nga shtëpia. 2009, ora 5 mas dite, dite e njëte, edhe sot e kam të regjistruar në zemrë, tu, unë e di. Për para se të largohi nga banesa, ku nuk las një adres, gjendja e tij shëndetësore nuk ishte fort e mirë. Ndarja me vajzën që e dashuronte ndikoi tek djali. Kjo vajza që foli tani e shoqëronte çdo ditë në një muaj në shtëpi. E shoqëronte çdo ditë. Atë ditë i tha, nuk do vish me mua. Kur të vij qande, ben bukën gati, ungrit në gjumi, ben bukën gati, do vi, do lajm, do hap bukë e do dalë bashkë. A iku, mori rrugën, vajti deri në Vjos, deri lumi, në lumi në Vjos, vjen një prua gjina korishova në drenove fjerit. Qartë, pra a i e kishte planifikuar largimin, për derisa të ditë nuk e mori motrën e ti të vogël me vete? Jo, kishte vajtu te lumi, e takoj një person atje, plaka e 70 sa vjeç, i kujtja e ti nuk e njifte. Nuk më një, mua ti kishte në e që mida vezet e ti, thështë e shisa serenit, unë jam bar jam zekjo, thaj. Më përqafoj, tha, e pusa, nenja u lafosa, më tha mua, tha, do rri këtu sa se qenga ari freskë të këtu në busë dumit. Nuk e dinja që do ikte nuk u këthë me, se ta dinja që do këthesh prapë, po i thash, hajtë ikim me dhe gjanë, dhe ham da këtë e kure që e shpi unë. Jo, dhe të barja mi thash, do rri të këtu, edhe do këthe më vonë. Por a i nuk u këthë e më në banjes? Qatë ditë, por nga verifikimet që vajza juaj, Ardiana, e cila jeton në shtetin grek dhe regjia do bëhet gati ta kemi në një lidhje direkte nga Greqia, motrën e Almirit, e cila ka bërë shumë kërkime, a e ka mundur të zbuloj pikërisht në shtetin grek se në datën 25 prill, përpara 3 viteve, ndjer një pasaport pikërisht në shtetin grek me emrin Vasil Kalemaj dhe dyshohet se është djali juaj, sepse Almiri në Greqi njihesh me emrin Vasil. Dhe të gjitha të dhëna, zoti Gëzim, përkojnë. E kam dokumentat në shtëpiu. E qartë, ato janë dokumentat e para. Flasin për pasaportën greke, që është ka dalë pikërisht shtetin grek, që dyshohet që ka marrë në shtetësin djali juaj. Do më falë se themi vetëm një laf? Pa tjetër. Shkurtin e vitit që kaloi, jo të këtia që jemi se vjetë vitit kaluar, 2022. Vajtat e qupa në Greqi. Po. Se kisha 2-3 vjet, 5 vjet, pa vajtë e qupa. E qartë. Vajta ti edhe thash unë me kjera këtu, takova një mika të e grek, i thash unë duat bejt denancim se më ka ikur djali në polici. Unë rita me atë miku në Greqia, vajta në polici në rajon, i thash, sa vjeqin e djali më tha mua? E 22 vjeq. 23, i thash unë. Po këta thaj nuk kërkojnë, thaj, se këta marrë dhe tyre. Po, se janë më shmadore. Po, i thash unë rejt, duat të adi, thash, ka qenë e para sinajko në Greqi, kur ke da vatire, më thamua, pasaportën? Nuk e kam, thashe, kam në shpi. Kam në një dynet e qupa ika, e së pasaporta e se qupa në Greqi. I qartë, po përfëthem tjetër gjë, një tjetër informacion të rëndësishëm, se besoj nuk parin do të më kuptosh. Në datën 25 prill të vitit 2020, vajza juaj ka zbuluar që djali Almiri ka nxjerr pasaport greke me emrin Vasil, sepse djali juaj në shtetin grek njihesh me emrin Vasil. Dhe të gjitha të dhënat e personit që ka nxjerr pasaportë me emrin Vasil Kalemaj përkojnë me Almirin, si dita, datëlindja, emri atësia që është Gëzim, nëna Gano. Pra dyshohet që djali juaj, pasi u largua nga shtëpia, pikërisht nga zona e Cakranit, mund të jetë rikthyer në shtetin grek. Por se çfarë ka ndodhur dhe tjera detaje që jemi sot në këtë transmetim, zoti Gëzim, do më lejosh, sepse ka ardhur momenti të kalojmë te këshillat e biznesit, do t'japim pak reklama dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Ju vazhdoni, qëndroni me ne. Një
informacione, sepse jemi rikthyer në transmetim dhe gjatë kohës së reklamave isha duke diskutuar me babain e Alminit, me zoti Gëzimi, i cili po më tregon dhe dyshimet që ka për të biri dhe ti dyshon se ai mund të mbahet peng? Po. Por pse? E dyshon këtë gjë që mund të mbahet peng dhe kush mund ta mbajë peng djalin tuaj? Një njeri i sportit, një peshngritës me medalje, të mbahet peng për çfarë? Shok kujtia, man. Ju e dyshoni këtë gjë apo keni informacion? Po, unë asnjë dyshoj, sikur e lidh me çunin tim, ai person e di që është peng. Ju mendoni se djali tjetër juaj ka informacion për vllajin? Kur ka qenë në Bukën Greqi, ky djali i vogël që kanë këtu, po? Ka marrë makinën e këtij që ka ikur. Po, të Almirit. E hodhin gremin, e morën e dënuan këtë djalin e vogël, ai e beri emrin e tia Almiri më qëllim, ose rinë burgu e ndori, na burgu në ditë ndori. Ndori. Edhe sot ai na shi, un ka frikë se është pengu i vllajt. Pra për këtë problem, për këtë situatë që ka ndodhur, ju dyshoni që djali juaj Almiri mund jetë peng dhe të mbahet në shtetin grek. Më thanë një gjë tjetër që është në punë, po është në arrest. Është në punë, por është në arrest. Në arrest shtëpie. Në arrest, nuk e lejon të dalë. Por çfarë ka bër? Që është në arrest. Po ja për këto të djalit që ka qenë në burg, se nxori me shoqërinë mbrapa jona derë kryetore. Do më lejosh të lidhem këto momente me Ardianën, e cila ka më shumë informacione dhe ka bër kërkime dhe e përshëndes. Ardiana, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje, jam me babain tuaj në studio me zotin Gëzimi, i cili po deklaron nga studia e emisionit pa gjurmë se djali i tij, pra vllai juaj, mund të mbahet peng në shtetin grek dhe më ka treguar ndër të tjera edhe një informacion shumë të rëndësishëm që ai ndodhi në Greqi, por mund të jetë me arrest shtëpie. Odeta, pas kërkimeve të fundit, kjo nuk është vetëm ka ardhur dhe në emision, po njëkohësisht edhe neve e kemi verifikuar në emisionin e fundit që ai ishte me arrest shtëpie. Dyshohet që është me arrest shtëpie. Njëkohësisht, pas informacioneve, më mbrapa e emisionit, do verifikosh disa video që... Po? Unë them se pas këtyreve, dyshimeve dhe këtyre emrave, unë them se vllai mund të jetë me arrest shtëpie, po jo peng. Një djalë 2 metra, një djalë 5 ngritës, nuk mund ta marrë. Por unë them që ai është me kusht. Ardiana, diçka është bërë garant për atë rrugë që ai po qëndron, që mos të flasim neve. Ardiana, nëse ky informacion që kam mbritur dhe në studion e emisionit pa gjurmë, që Almiri mund të ndodhë në Greqisë dhe në Greqi, në shtetin grek, dhe kryesi është në kryeqytet në Athinë dhe është me arrest shtëpie, bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur përpara shumë viteve. Bëhet fjalë për një vrasje. E kam zbuluar dhe unë këtë, e kam zbuluar dhe unë këtë gjë, që në 2003-shin vllai im ka qenë në Burgut Almiri, po thjesht për letra. Thjesht për letra, jo për kështu, Almiri asnjëherë nuk ka qenë kështu. Por në dhjetor të 2023-shin dikush është kapur në kakavi që unë kam me fakte, mund ta faktoni dhe ju te policia e Janinës, te policia e Kakavis, është dhënë nga unë që jam Ardiana Kalemaj, që mund ka kapur policia, po? E kanë dhënë Almir Kalemaj, kështu e ka verifikuar ai person. Çfarë viti dhe njëherë të lutem? Ai person që dëshohet, ai person. Edhe njëherë, çfarë viti? Ma vendosni këtu ju lutem motrën. Çfarë viti të lutem Ardiana? Në 2023 nuk kam lindur në Janin dhe kam ardhur në datën 4. Në datën 1 kam marrë vesh dikush, ka Ardiana, në burgun e Janinit. Ardiana, të lutem, në vitin 2023, vllai juaj ke marrë informacion që ndodhesh në burg apo ka kaluar kufirin ka ardhur në Shqipëri? Jo, dikush tjetër ka dhënë emrin e vllait tim. Kjo është Almiri, kur ai ka qenë person. Gëzimi ka dhënë emrin e Almiri. Ti mendon djali tjetër? Po djali tjetër apo tjetri person? Po ku e ka dhënë këtë emër? E ka dhënë në Kakavit dhe në Janin. Atëherë tani të lutem, këtë informacion që mos flasim në kuadër të thashë themeve, ti jemi më serioz, këtë informacion verifikohet lehtësisht. Ti jemi pas të policisë, unë po flas me faktin e policisë. Ardiana. Po folim me policisë. Po. Ardiana, të lutem, nëpërmjet sistemit Teams, kjo gjë verifikohet.
Se çfarë date? E ke verifikuar ti në polici? Po. Dhe çfarë të ka rezultuar nga sistemi Teams? Në fundin e dhjetorit e zënë. Është personi me emrin, se nuk do ta them emrin, nuk është ai person që ju kërkoni ju, po është Almir Kalemaj. Dhe është mbajtur disa ditë, ka kaluar në gjyqë dhe është lënë me një fjalë detyrim paraqitje ku dëgjon, ka është në Shqipëri ai person që ka dhënë emrin Almir Kalemaj. Por ai ka kaluar me një pasaport, të lutem. Ka kaluar me pasaport që ka ndryshuar emrin nga emri original e ka kthyer në emër falso, po mbi emrin Kalemaj nuk e ka ndryshuar ai person që është kapur. Ai person që është kapur. Ai person që është kapur. Ka lidhje me vllain tuaj? Po. Ka lidhje me familjen tuaj? Po. Është pjesëtar i familjes tuaj? Po. Ju mendoni që një pjesëtar i familjes ka bërë të gjithën këtë gjë duke përdorur emrin e vllajt tuaj të humbur? Nuk dyshoj unë, flasin faktet, flasin shumë veta. Keni mundur ju ta takoni këtë person me që keni të familjes, që pse ai kur ka kaluar kufirin ka përdorur emrin? E kam mbajtur 4 muaj jo deta dhe kur nuk më përgjigjesh, vetëm nëse zbuloni juve, unë po kërthem një gjë të fundit, nuk më tregonte. Mini shumë veta po trego. Qa i ke bërë, ku e është, se së tregon të vërtetën, Odeta të lutem. Ardiana. Ose zjedhet mua peti, ku është do që me liqë. Ardiana, të lutem, a mund të adim kush është ky person që ka përdorur pasaportën e të humbrit Almir Kalemaj? Pikërisht. Ka përdorur emrin, për pasaportën nuk e di, por ka thënë, kur e ka kapur policia, ka thënë, që është verifikim në KKV, pastaj është në burgun e Janinës, kur thot, nuk jam ky person me kush është ky person? Kush është ky person? Kush është ky person, Ardiana? Odeta, ai emër që është ndryshuar, ai emër që është ndryshuar dhe kjo pasaport që është hedhur, që është kapur ky person në KKV, që është kapur dhe ka dalë emri i vërtetë, ka dalë gishtat që është detyruar ka dhënë emrin Almit, ai shumë i kërkon në Greqi. Dhe nuk ka të drejtë të vinë në Greqi se bën burgim të përjetshëm. Më duket pak e habitshme, Ardiana, gjithë informacionin që po më jep realisht, me aq sa njohuri që kam, më duket e pak konceptueshme e gjitha kjo. Një person që kërkohet, kapet nga KKV dhe lihet i lirë, nuk ka logjik, Ardiana. Një person që kalon doganën, ka një mjet identifikimi, ka një pasaport. Ti po më thuaj që ai ka përdorur emrin e vllajt tuaj. Ndërkohë, kur ti kalon doganën, dorëzon një pasaport, Ardiana. Odeta të lutem, më kupto, ka ndryshuar emrin. Në pasaport. Gardian, e zëm Gardian. Në zime ka për Brahim. Aje ka bërë. Po pra. E ka bërë të këtë tjetër, vetë Kalema, ka ndryshuar dhe moshën. E kini me fakte, Odeta. Ardiana të lutem, ky person është person i familjes tuaj. Po thuaj se. Pra që e një mirë familjen tuaj. Po, e një mirë familjen tonë. E një fëmirë Almiri që e ka ndihmuar shumë dhe ka dhënë shpirtin për ata dhe ai angulisi kën pas shpine. Odeta! Ju mendoni që ky person ka gisht në zhdukjen e vllajt? Ardiana, të lutem u përgjigj pyetjeve që të kuptojmë qartë dhe ne disa gjëra. Ju mendoni që ky person ka gisht në zhdukjen e vllajt tuaj? Po. Ky person, emri nuk do ta bësh publike, mundesh pas kamrave të na i komunikosh kush është? E kam konfirmuar. Është konfirmuar dhe nga gazetaria. Kush është? Ne nuk kemi informacion kush është ky person. Është, e keni çdo gjë me fakte. Nuk do vetëm kam kërkuar unë mos të bëhet publike. Po ai emër mos të bëhet publike. Po nga ato person duhet ta marr në telefon. Unë nuk kam mundur, kam marrë babajin që ke aty, kam marrë babajin, kam thënë të lutem, më jepni numrin, kam marrë çdo kënd për të arritur, dhe se jam ka thënë vllai i madh, a nuk shkon dot babai deri te shtëpia që ta kapi atë person? Edhe më ka kërkuar të duhet të flasim me patjetër, vllai i madh, do të flasim me patjetër, po jo në kamera, do të flasim pas kamerave, sepse ai di shumë gjëra midis Almirit. Mirë, bëjmë i gati të kemi një lidhje edhe vllajin e Almirit, zotin Kristian Kalemaj, për ta pyetur, ndërkohë regjia më nxjini pak full pasaportën. Dua diçka të komunikoj me babain, Gëzimin, më ulni dhe mikrofonat. Mos dëgjojmë në transmetim dhe më nxjini pasaportën, ju lutem. Është e rëndësishme. Ju lutem ulni edhe mikrofonat.
vendori edhe sot. Pra, ky person është që ka kaluar. Atëre, Ardiana, atë kam në lidhje? Po, të më ke. Atëre, personi që ka kaluar kufirin dhe ka përdorur emrin e vllajt tuaj, që nga një person shumë i rëndësishëm i familjes tuaj. Ka qenë. Po, dhjetë Almiri do jetë. Po, të tregoj të vërtetat. Deri si ka qenë, është një person shumë i rëndësishëm. Ardiana, atë lutem, është një person shumë i rëndësishëm i familjes tuaj. Sepse babai sa po ma konfirmoi, emrin e tij unë kam në skenar. Dhe ai ma konfirmoi që është ky person. Ju s'doni ta bëni publike emrin e tij. Po para 2 javë apo 3 javë me atë që të lutem, zoti Gësim, këtë person që ti e ke njëri shumë të rëndësishëm. Ma ka mbyllur telefonin. Ta ka mbyllur telefonin? Babi më thon të shum. Të lutem, Ardiana, të lutem, se ky person ndodhet në Shqipëri. Ti më thuaj që kërkohet nga policia në Greqi dhe ky person jeton në Shqipëri. O pita një sekundë, se nuk duhet të thoja këtë informacion shumë të rëndësishëm. E kam dhënë, e kam marrë në telefon, ma ka kërkojtë u babi, sepse unë në datën 30 djetor të 2022 të kam lindur. Dhe do visha vetë në Janin, se jam shumë afër Janinës, do visha vetë, po vetëm se isha kisha lindur dhe isha me operim dhe nuk e të shado. Ardiana, e qartë. Nuk më lejohe. Ardiana, të rute, më lejo pak se du... Po. E ka marrë personin në telefon dhe i ka thënë se s'më merr në telefon që ti ke këtë problem të sjell një diçka për të ngrënë. Më bëni gati të kemë mazhinin e Kristianit, ju lutem. Më lidhni edhe me vllain tjetër të Almirit, Kristian Kalemaj, ku babai ka dyshime edhe tek djali i tij i vogël Kristiani, i cili për gjithë problemet që ka patur në shtetin grek, ka qenë Almiri ai që i ka para 2-3 javë ka takuar atë personin që thash ty. E qartë. Sepse po flasim ai ajo ndërkohë që publiku nuk e di të vërtetën, por personi që dyshohet që mund të ketë gishtë në zhdukjen e Almir Kalemaj, 44 vjeçarit, është një njeri shumë i rëndësishëm i kësaj familje. Atëherë kam zilen e Kristianit, ju lutem. Ma uli Ardianën dhe më sillni në një lidhje Kristianin, vllain tjetër të Almirit, ku babai po e akuzon nga kjo studio. Po e akuzon djalin e vogël që ka gishtë në zhdukjen e djalit të madh. Të lutem. Ai e di se ku ndodhet. Dhe ju mendoni që vllai nuk i tregon nuk dëshira të bëhet publike. Mos. Ardiana, të lutem. Të lutem, regjia, të lutem pak të vëmendshëm regjia ditën e sotme. Më ulni Ardianën dhe më bëni gati në lidhje pikërisht Kristian Kalemaj. Është shumë e rëndësishme e gjitha kjo që po ndodh këtu në transmetim, po akuzojmë njerëz dhe duhet kemi zërat e tyre. Kristian, përshëndetje. Nuk e di nëse e kam në një lidhje telefonike, pikërish Kristianin, sepse unë jam e sigurt që ai është duke na ndjekur zoti Gëzim, dhe unë me djalin tuaj kam pasur lidhje telefonike dhe ai... The number you have called does not exist. E ka fikur telefonin. Ai më ka kontaktuar, ai më ka kontaktuar dhe ka folur me mua, ku më ka treguar dhe versionin e ti. Ju është pak e rëndë dhe ma besoni këtë gjë, zoti Gëzim, ju pa akuzoni nga kjo studio, djalin e vogël. Ti kur ke folur për herë të fundit me djalin e vogël dhe i ke kërkuar se ku ndodhet Almiri? Djalin e vogël kam folur kur ka dalë më 11 apo 12 shkurt. Po. Në burgu. Djali ka qenë në burg i vogël. E kanë dhënë më në fund të dhjetorit, duke ikur në makinë në Greqi me pasagjer. Ja bllokon makinën në kakadhi e morën fëmijën. Po ka problemet e tij. Burg. Problemet e tij. Ai doli nga burgu dhe ti e takove. Doli nga burgu, jo se kam takuar vetëm telefon. Në telefon, çfarë të komunikoi ai? Dola sa e qesh çu, e sa shumë pse s'ke marr telefon, kam qen me zuza duke ikur do gaza me postire, ashtu, pasagjer në makinë. Nuk lejon thaj. Kaq, asnjë. Se dyshoni juve zoti Gëzim që djali mund këtë gisht tek zhduke e djali tjetër. Kikur, mund t'ja bëj vllai i vllait. Që kur është lidhur me këtë personin që të lafos aty ja në Vlorë, që ka pi kafe, ta e me 700 firma asë një tjetër. I mendoni djali se... Djali me shpeng. I mendoni se vllai mund të mbaj peng vllai. E shpeng djali. Se e dyshoni këtë gjë? Odeta! Ardiana, më duhet... Ardiana, të lutem, regjia ma unë i zërin Ardianës, më duhet të bëjtë intervjist me babajn. Ju lutem. Djali me shpeng. Është peng. Është peng. Është shumë e rëndë kjo zoti Gëzim. Për mua është peng. Peng i vllajt. Jo i vllajt. I kujt? Tok me gjithat personin që thash ty.
ne nuk po bëjmë publike shumë emra, por realisht unë e dua në këto momente Ardianën, sepse edhe unë dua të bëj disa sjarime dhe disa shpjegime. E dashu Ardiana? O, dita. Atëherë të lutem, Ardiana. Unë, se po shkojmë edhe drejt fundit. E dashu Ardiana, ditën e sotme, ju së bashku me babajnë, ngritët shumë akuza, dyshime, e drejta juaj të keni dyshime për zhdukjen e Almirit, pra të vllajt 44 vjeçarit, i cili u largua në një gjendje shumë të rënd nga ana emocionale dhe unë lizhoj kontakti me ju pikërisht në vitin 2009. Nga kërkimet e fundit, nga informacionet, ju e keni mësuar dhe e keni zbuluar vetë që vllaji është rikthyer në Greqi, pasi ai ka nxjerrë një pasaport me emrin Vasil, sepse në shtetin grek ai njihesh po me emrin Vasil. Nga të gjitha informacionet, zoti Gëzim, dhe unë dua të jem transparente dhe shumë e drejt për drejt, dhe sidomos kur akuzohen njerëz, dhe mbi të gjitha, një baba që ka një djalë të humbur dhe akuzon djalin tjetër, është e rëndë. Unë dua të të them se nga informacionet që kanë mbritur në studion e emisionit Pa Gjurm, dyshohet për një ngjarje të rëndë, të ndodhur përpara shumë viteve. Nuk ka dorë djalin, da kam thënë era dhe pa, djalë ta jabe. Të lute, ma dëgjoj informacionin. Nuk ta dëgjoj. Edhe unë jam nën. E di. Edhe unë nuk ta besoja kur te kim bir, apo te vajza ime. Mua meri trajneri djalin në Afina në shpi, oti Odeta, meri djalin, trajneri djalin në shpi. E kuptoj shumë mirë që çdo prindër ka të vështirë të pranoj. Më lejo të them informacionin, por t'i thënë dhe Ardianës, e cila është duke më dëgjuar, që jeton në shtetin grek dhe të merret me këto verifikime dhe mos të merret më shumë në kuadrin e thashë themeve. Është shumë e rëndësishme informacioni që na ka ardhur. Dakor, jam të bëj një pyetje edhe ti, pyetje vazhdoj. Vazhdo, pastaj bëj mbaro ti. Po, ma bëj. Unë i kam thënë kësaj çupi, dërgon pasaportën mua, do vete në Athinë, në Interpol. Atje kam Bagjanaku punon, i vllai tia punon në aeroportin, atje ku es. Më ka thënë mua që es djalë yt. E qartë, ndërkohë, nga informacionet që ka ardhur, zoti Gëzim, edhe e dashur Ardiana, dyshohet për një ngjarje të ndodhur në vitin 2007, dy vite përpara se djali juaj të humbiste, ku është vrarë një shtetas grek nga disa shqiptar. Dhe në grupin e këtyre shqiptarve ka qenë edhe djali juaj. Nuk e dim nëse ai ka pasur gishtin atë vrasje, apo ka qenë thjesht miku i tyre, unë nuk di ta them këtë gjë, por di të them se nga informacionet e një personi anonim që është lidhur me studion e emisionit Pa Gjurm, që na ka rrëfyer këtë ngjarje të rëndë, na ka treguar se Almiri ndodhet me arrest shtëpie dhe ndodhet në shtetin grek dhe konkretisht në Athinë. Dhe është fare e thjeshtë e dashur Ardiana, përpara se të ngresh gishtin dhe të akuzosh njerëz të familjes apo ku ta di un njerëz të tjerë, është drejta juaj, ju keni të drejtë të dyshoni kudo. Është shumë e rëndësishme, jeton në Greqi, për të gjetur ato vendime gjykate, ku është emri vllajt tuaj, emri Vasil Kalemaj. Është shumë e rëndësishme të bëjmë këtë verifikim për të mësuar të vërtetën, a ka gisht vllai juaj që sot është i humbur në këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në vitin 2007, ku është vrarë një shtetas grek. Dhe nga vendimet e gjykatës, mësohet me çfarë është dënuar vllai juaj, nëse është me arrest shtëpie apo jo. Dhe nëse ka një arrest shtëpie, ka dhe një adresë banimi, ku ai banon, sepse kontrollohet nga institucionet në Athinë. Dhe nëpërmjet këtyre vendimeve gjykate, ne mund të gjejmë një adresë banimi dhe mund ta gjejmë fare kollaj Almirin. Kjo është rruga e duhur që ne duhet të ndjekim, Ardiana. Urdhëro, Ardiana? O dira, po. Unë nuk pa akuzoj askënd, thjesht nga faktet ke dhe faktet, mundi të dëgjosh, mund të themi diçka. Jo, nuk kam asnjë fakt, Ardiana, e dashur Ardiana. Ardiana, mos të flasim. Jo, po unë nuk kam fakte, unë kam vetëm zërin tuaj, Ardiana. Unë kam vetëm zërin tuaj, unë nuk kam fakte. Unë nuk kam një njoftim të policisë nga sistemi Teams që vllai jot ka hyrë me këtë emër. Të lutem, këto nuk janë fakte. Këto janë thjesht informacione që i ke ti. Është e rëndësishme që të jemi pak realistë dhe me këmbë në tokë ku flasim për njerëz të humbur. Të lutem, mos na çorienton në pista të ndryshme për vllain. Po, Ardiana. Odita, të lutem. Po. Vllai im ka bërë kukra të kundërta. Ka bërë kukra të kundërta që i cili vllai vogël dikur ku është bërë një kërkesë në 2012 i ka shprehur dhe vllai ka kërkuar të dalin nga psikiatria me ngulëm dhe nuk e kanë gjerë kush. Ma ka ardhur informacion që vllai im
ka bërë si, i ka luar në depresion, por është edhe i lënduar nga dashuria, të cilën nga dashuria dim shumë mirë që ai është i lënduar. Dhe tenton, dhe pretendon se ka një fëmijë. Por kam verifikuar dhe këtë pjesë, që vllai i vogli do ishte edhe në burg sot, po ka dalë garanta Almirit të gjithë, të cilën Antoria i në burg. Të gjithë nuk është pas së them, asnjë është një verifikim që unë do ta verifikoj dhe me gjykat ku në greshi. Do zë avokat. Ardiana, ju dyshoni se Kristian Kalemaj mund të di të vërtetën e vllajt Almirit? Ai duhet ta di. Po. Duhet ta di. Po, logjikisht, asë mban fen, asë mban akuzën, mund të bëj akuzën e Kristianit, mund të jetë Almiri. Por pse ai duhet ta mbajë të fshet? Pse djali i vogël të mbajë të fshet historinë e vllajt të madh të zhdukur? Zoti Gëzim. Duhet ta. Vllaja Kristiani dhe kur të pa treguar. Atje më shpjegë shërtja preçat të voglit. I cili nuk e ka shpjeguar ka Kalemaj ai person. Ka ndryshuar emrin, po pak rëndsi ka, pak rëndsi ka. E qartë. Dua thjesht, nuk ku asnjë gjë, dua vetëm. Po ti ke lidhje. Ku jeton sot? Ku jeton sot djali i vogël? Në Fier, me në Fier. Nëse Kristiani është duke më ndjekur, ne tentuam mes ditën e sotme ta merrnim në telefon. Ai e kishte të fikur telefonin, nëse është duke më ndjekur, është i lutur të lidhet direkt me studion e emisionit pa gjurmë për të patur edhe zërin e Kristianit. Ndërkohë Ardiana, ne do të vazhdojmë bashkë dhe në ditët e vim. Të gjitha informacionet që kanë ardhur dhe stafi në këtë moment është duke më shkruajtur për disa lajme dhe informacione që vijnë nga Athina, ne vetëm pas pak do t'i komunikoj pas kamerave, jo gjithçka ta bëj publike, është një histori delikate e Almirit, një sportist peshngritës me medalje i cili rezulton i humbur, kanë ardhur informacione, por më lejo pas kamrave, ju gjithçka t'i bëj publike. Të falenderoj dhe të përshëndes. Ndërkohë, zoti Gëzim, me ty dua ta mbyll. E kuptoj që vajza Ardiana do të flasi, kërkon më shumë minutazh, për herë më merr në telefon. E kuptoj këtë pjesë. Ndoshta edhe unë jam pak sa strikte dhe dua që gjërat kur flasim t'i kemi me fakte. Është shumë e rëndësishme kur flasim dhe akuzojmë njerëz, të kemi fakte. Odeta, unë kam punuar në Greqi. Kam qenë edhe të Dereburgut në Greqi. Ligji në Greqi të shkullëdhemë dhe nga një, jo... Jo vetëm në Greqi, ku do? Në gjithë sep të botës. Ore, këtu të ne e në qikë më ndryshtë, po në Greqi të besi gabim, më falë për shprejë se e motë që në tjerë të prej kërgjuruar e botës Greqi të vetaj. Ku do? Ku do ligje i vepron? Ashtë, më falë, një, e dyta. A i djalë që më ka ikur mua, nuk është në ato lule o a deta. Nuk është në ato lule që të vërë. E keni menduar në njerë gëzim? Asë për të vërë, më falë, asë për të vërë, asë për të vjedhur. E keni menduar në njerë gëzim që ndoshta a i mund të ketë problemet e veta dhe nuk do të kontaktoj me ju? E keni menduar dhe këtë gjë? Unë do të them një lavë, të fundit nuk flasë me. Po, e ke menduar këtë gjë? Unë e ka menduar, po do të them kaqë. Po. Unë kam qenë edhe të Rudina, edhe të Aida, edhe të ti po përfundoj. Po, e një të gazetare, kam kati të kështë të dyja emisionet. Po. Në fund fare të Aida më tha kaqë. Po. Unë vajtë atakoa vetë goja gojës. Aida Shtina? Po. E ka takuar vetë djalit? Po. Po, atëra i së që nga i umbër. Më falë. Edhe më ka thënë kaq, më ka thënë kaq, më ka thënë kaq, jo po as të vrasë as më gjë. Më ka thënë kaq. Unë nuk jam në gjendje sot për sot të kthehem në Shqipëri, po s'pësova kushtet e mia, familjen nuk e kam praktikuar. Se për 10 vjet, se për 20 vjet, se për 30 vjet, po unë zoti Gëzim. Më fal. Pse nuk po shkoj drejt fundit, më duhet ta mbyll. Ora Gëzim, jam shëndoshë mirë kaq. I bëjmë thirrje, nëse kështu është historia e djalit tuaj, që ai mund të jetë shëndoshë mirë, por nuk do të flasim me familjen, nuk i dim kushtet në të cilat ndodhet. Nëse Almiri na ndjek, është i lutur, qofë anonim, të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë për ta lidhur me kontaktin e babait dhe më pas të vazhdoj jetën e tij. Të falenderoj, zoti Gëzim, do jemi bashkë në kontakt. Për çdo informacion që do vijë. Shumë faleminderit. Kemi ardhur në fund, bashkë takohemi nesër. Mirupafshim.